Pastori i kishës ungjillore Fitor Muça përforcon edhe më shumë dëshminë të vetme së mbijetuar nga familia Josifi në kombinat. I ftuar në emisionin ABC-ja e mëngjesit, ai tha se vajzat kanë qenë pjesë e kishës ungjillore, pasi erdhën nga Përmeti dhe se kishin 6 vite që ishin shkëputur. Këto vajza, të cilat kanë ndenjur, kanë qenë për ca kohë në kishën tonë, pasi erdhën nga Përmeti, ndenjën ndoshta 2 vjet e pak, 3 maksimum, dhe para 6 vitesh janë larguar. Mora vesh që fillimisht kishin vizituar shumë kishën tjera, me qëllim që të gjenin vëndin ku le themi do t'instalohesh. Muça u shpreh se historia e familjes Josifi ka filluar që me vetvrasjen e babait të dy vajzave. Ai theksoi se në Bibël nuk ka asnjë rresht ku të thuhet se për të fituar ringjalljen duhet të vetflijohesh. Jeta e tyre ka shkuar përmes disa peripecive të mëdha. Babai i tyre, cili ka bërë vetvrasjen, duket që ka ndikuar fort. Në asnjë fjalë, gjithë kjo Bibël që është fjalë e Perëndisë, nuk ka as edhe një varg që të thojë se për të fituar ringjalljen duhet të vetë flijohesh, bjendesh me doktrinën e krishterë. Ngjarja makabre e familjes Josifi u zbulua mbrëmjen e dy korrikut, kur policia gjeti të vetë flijuar në banes Anisa Josifin, e cila kishte 15 muaj që kishte ndërruar jetë, si dhe nënën e saj, Zhanetën. 56 vjeçaria kishte ndërruar jetë më një korrik, ndërsa në gjendje të rëndë u dërgua në spitalin psikiatrik vajza tjetër, Blerta Josifi.